Puna ka nis analitika e në sektorin energjetik se çfarë po bën qeveria dhe çfarë jo. Mendoj problemet janë pa shumë më herët. Po se tash sakt çka është të bo, në këtë vit ka nis prej kur u bo paralajmërimi për daljen e treg lirë të energjisë elektrike të bizneseve, si dhe rritja e faturave elektrike. Ka tash prej mars-prill, qështu. Ka nis për shkak që si pjesë e LDK-s jam angazhu në pjesën e energjisë elektrike, si këshilltare, edhe me pa se çfarë është bërë sakt edhe ku mundemi me reagu. Kjo ka nis kësaj, si që thash, mirë po, deri në dhjetor nuk ka marrë havë, mendoj që është shkaku i rritjes së faturave që mundet me qenë prapë vitin tjetër, edhe i të ftatit. Njerëzit janë përballë me fatura më të larta, janë përballë me konsumin e nxemjes, që shumë prej tyre dhe kanë kursy, edhe njëna për intervistave nuk ka qenë as e para se fundit në fund të nëntorit, ka marrë havë, po ashtu kam qenë nga ana ime për cilën e ma përgjegjësinë e plot personalisht, jo nga ana e subjektit që e kam përfaqësu, është që e mendoj se edhe kam dyshime që ka edhe lidhje me mafia energjetike i tërë menaxhimi i sektorit energjisë elektrike nga qeveria. Po ashtu e ka nisë Albin Kurti, do thonë kryeministri tani më detyri i Kosovës e ka thirrë mafia energjetike. Janë një biznese caktuar, tandem i interesave caktuar biznesore në tregun e energjisë elektrike, me anë të cilave edhe bëhet importi i energjisë elektrike. Tash tjetër është ku shkruhen, a shkruhen në bartje, a shkruhen në prodhem, a si bëhet, mirë po faktikisht nëse ke në këtë ditë sektorin e energjisë elektrike, ki më shku të njerëz ma me ndikim në nga dishur në Ballkanik.